Osman, përshëndetje. Përshëndetje Nisida, atëherë ditën e sotme Partia Demokratike Dega Elbasan ka lajmëruar dhe ka thirrur një protestë për të zhvilluar në sheshin Genscher në lidhje me rritjen e çmimit të naftës kryesisht, por edhe pasoja që ka sjell ajo dhe në fakt është nënkryetari i Partisë Demokratike Luciano Boci, ai i cili e ka thirrur këtë protestë pra për të kundërshtuar vendimet e bordit të transparencës, por sipas tij qeverisë shqiptare, sepse pas bordit të transparencës, si pas Partisë Demokratike, fshihet qeveria shqiptare, ajo e cila ka rritur çmimet e karburanteve, për cilat pasoja më pas është shtrirë në të gjithën fushën ekonomike të jo vetëm qytetarëve të Elbasanit, por të gjithë Shqipërisë. Aktualisht në sheshin Genscher qytetarët kanë protestuar dhe janë duke protestuar në tillë formë, ka nga ata të cilët kanë ardhur me automjetet e tyre, të cilat i kanë fikur në sheshin Genscher si formë për proteste e rritjes së çmimit të naftës, sa ka shkarë dhe qytetarë të tjerë të cilët kanë ardhur pa automjete, por që janë të prekur nga kriza ekonomike, pra që ka plakosur vendin prej disa muaj, që lidhet me rritjen e çmimit të naftës, më pas të ushqimeve, por edhe të shërbimeve të tjera që kanë ardhur si pasojë e kësaj rritje. Në fakt, ne do të mundohemi pak më vonë që të afrohemi edhe tek qytetarët për të marrë deklarimet e tyre, sepse po, Osman, kanë vendosur që ditën e sotme të dalin. Teksa ime bashkë në këtë raportim të drejtë për drejtë, mund të afrohesh tek protestuesit për të shkëputur edhe ndonjë prononcim. Pra, teksa flasim bashkë, ndrojmë në transmitim drejt për drejt, jemi me Elbasanin, ndërruar shikues, është kjo proteste organizuar nga Dega e Partisë Demokratike në Elbasan, për rritjen e çmimit të karburanteve, është Osman Stafa aty, që po ndjek nga afër gjitha zhvillimet, organizimin e kësaj proteste, dhe do të kemi edhe zërin e qytetarve, protestuzve të cilët protestojnë pra ditën e sotme për rritjen e çmimit të naftës, të benzinës, për rritjen e çmimit të karburanteve. Po, Osman. Atëherë, siç e thash, forma e protestës që është zgjedhur pra lidhet me sjelljen e automjeteve këtu dhe fikjen e tyre, por edhe nga ana tjetër të qytetarëve të cilët kanë vendosur pra që të bashkohen protestës edhe pa pasur një automjet, por duke qenë se sipas tyre janë të prekur nga kriza ekonomike dhe më pas ne do të mundemi që të vazhdojmë që të pyesim disa nga qytetarët e cilët janë të vendosur në këtë protestë pra kanë ardhur. Në fakt do drejtohen pak tek zonjat. Përshëndetje, jemi drejt për drejt me News 24. Jeni në protestë? Po. Çfarë ka bërë që dilni sot në protestë? Çmime në fund fare. Më të larta s'ka ku vej ma. Nuk përballohet asnjëherë. Me pensionin që kemi ne, gjoja na ka shtu 6%, po na i ka marrë për para, na ka rritë taksën vendore të bashkisë. Pa lajmërim, pa gjemjen, fatura. Po kur thoni që është e papërballueshme dhe çmimet janë të rritura, si po ja bëni tani, si e zgjidhni këtë situatë? Po kemi hem hapë mime. Na vjen kej. Por fmijen, po. Harën majmë. Që falim diri? Ja qeveri nuk duhet të gjithoj. Ndo që janë shmimet në gjithë motën, të larta, por kanë rogat matë përmalutme. Kanë pensionet, pensionistët ja qëtetin, brevin botën ja, ku i ke ja të mbundët. Neve nuk brevin do të Shqiprinë dhe qytetin tonë, jo në tjetër ma. Ju falim derit. Në fakt, po, endoqim të zonja, Nisida, të gjuam shqetsime ajo se qëfar po ndodhë. Në fakt, ajo se qëfar po ndodhë, në do t'jap një panoram tani të vendit ku makinat janë të parkuara si formë pra e kësaj proteste. Janë të fikura në mes të rrugës. Është e tillë. Po, ne do të ofrojmë këto pamje tani. Nëse mund të pyesësh, është ndonjë prej drejtuesve të automjeteve, Osman?
Unë do të mundohem, por është pak e vështirë momentalisht, për shkak se disa prej tyre pra janë dhe duke u marrë me organizimin dhe duke ndjekur instruksionet që kërkohen nga organizuesit e protestës, por ajo se çfarë mbetet me rëndësi lidhet pra me praninë e këtyre qytetarëve të cilët nga njëra anë janë ata të cilët vuajnë më shumëti krizën ekonomike, siç tha edhe zonja pak më herët. Pra situata është e tillë, pra ku qytetarë janë mbledhur pra në sheshin Gençë në Elbasan për të protestuar pra për rritjen e çmimeve, pra rritja e çmimit të naftës dhe në fakt protesta e ditës sotme pra ka moton boll heshtëm, pra për të kërkuar qytetarëve që të mos heshtin më, por të reagojnë dhe për të protestuar për uljen e çmimit të naftës dhe për pasojë edhe çmimeve të ushqimeve. Në fakt jam tek disa zotërinj të tjerë, jemi drejt për drejt me News 24. E çfarë ju ka bërë që dini të protestoni sot? Do protestojmë se i arrit çdo gjë me naftë, me çmime. Dhe që lloj qeveri do zhduket i minutë më parë. Po si po përballoni çmimin naftës? Si do përballojmë? Ço do bëjmë? Duhet të ngordhim. Ço do bëjmë? Rritja e çmimit të ushqimeve, pastaj në kulmit. Pa ushporet i Rama nuk ka rrugë zgjidhje. Duhet ushporet ai. Ai duhet t'iki, ai ka shkatërruar këtë vend. Ai na ka bënë që s'kemi bukë të hamë. Kemi marrë rrugët e Greqisë, të Italisë, pa ikim me gomonë shqiptarë gjithë nëpër Angli si 92-93-shit. Ç'të të bëjmë? Situohet këtu. Ikën kalamajtan. S'ka rini më këtu. Ç'të të bëjmë? Për Elbasanin, cilat janë mundësitë e punësimit për një të ri apo edhe për të tjerë? Ku ka punësim këtu? Ka punësim këtu. Tu kanë nik. Kanë nik se s'kan bukë të hanë. Ç'të të bëjnë këtu njerëzit? Ç'të të bëjnë? S'ka asnjë gjë. Po. Përshëndetje. Jam Besnik Elbahimi. Te një futbollit të Elbasanit. Për e vite shkena punu me djes me pastorti, por pjesa e kriminelit e Edi Rama të detyron të heqë edhe nga puno. Kam 7 vjetë pa punë. Pas ndihmë ekonomike, s'maj 100 lekë nga Edi Rama dhe i detyron Edi Ramës të paguaj drita, ujë, që ka. Kjo është një kriminalizim i papam. Të jesh në vitin 2022 dhe të rrish pas një shpes. Shpes a punit është vetëm vdekja dhe lagimi e Edi Ramës nga ky pushtet, sepse aji e bëri Shqipërinë si edhe Mbe Hoxha nuk ka qenë në këto pozitat e Edi Ramës. Më vjen shumë keq, por impinimi, karakteri dhe bota e krimit ka ardhë në kulmin e pa diskutushëm në një Shqipëri modeste të bukur, sidomos Elbasani, që është qyteti i luleve. Kënaqësia më e madhe është që ai të largohet një ditë më parë, se e ka bërë Shqipërinë palaç e burë. Faleminderit. Faleminderit edhe ju. Pak ishte një tjetër qytetar i cili komentoi situatën ekonomike në vend, ku sipas tyre papunësia dhe ikja e të rinjve është një nga problemet kryesore të qytetit të Elbasanit, por jo vetëm. Përshëndetje, jemi drejt për drejt në News 24. Me vash intervistë, du të respektoj. Arsyet që keni dalë në këtë protestë ditën e sotme? Arsyet sot i din dhe kalamajt, jo neve. Varfëri, fëmër, lep, korupcion, gjithat kjetë janë. Ose të thëmë shumë, gjithë mirët kjo kjeveri ka, kaj. Që thëmë të një shumë? Gjithë mirët kjo, i ka bëtë gjitha. Korupcioni, jo. Varfëria, jo. Mikenia, jo. Që të thëmë të një? E rejti shumë të një. Nafta ka vojnë në atmosferë. Papuzia ka vojnë për lesh fare. Gjithë militantët njën vesh në përpun edhe popli i fugara nuk është. Ne kërkojmë ekonomi, mirëqenje,
drejtësi, ullje të shmimesh, vaj, shëqeri, drejtë që kam vojtë në atmosferë. Kërkojmë mirëqenje nga kjo qeveri. Eshtë zonja të bëjnë, të bëjnë. Së shë zonja të bëjnë doregje, edhe bëjnë zidhjet lirë dhe drejta. Kjo është historia e këti kombi. Problemi është shumë i vështirë. Jetesa është bërë e vështirë. Për njërësve, këtu zotron krimi, zotron korupcioni, zotron me fise, me si i thonë asaj në mënyrë selektive, dhe foli, aju para foli që aty kishë shumë të drejtë. 7 veta në shpi, asë një për punë. Një, e dyta. Qartë plasim ne, qartë mira ka kjo qeveri? Kjo bën rrugë me 25.000 euro metro, atë kilometrë. Asnjë në një vend të botës nuk mund ndodhi kjo që ndodhi këtu. Ku ikin paret e fshatarëve, të qytetarëve? Këto janë të gjithë paret tona. Po kanë edhe ku në kulm. Po kanë edhe pensioni i kohët e fundit. Po, edhe aty do të vi. Ne, unë jam burë e grua dhe jetoj me 120.000 lekë, me 220.000 lekë pension, të dy. Edhe s'kemi marë, edhe i kurra ajo së mundja pandemie, s'morëm asin loj ndime pare. Kështu që këtu janë bledhur të gjitha të këqijat, unë e bëj një thirje këti populli anë mbanë, sidomos Elbasanit, që Elbasani është më keq në çdo rreth. Duhet të ngrihen me çdo kusht. Mos ngrihen as për Salën, mos ngrihen as për Ramën, mos ngrihen as për një politikan, po të ngrihen për ata fëmijët që sa po lindin, ata të rritun për shkolla, që po shkatron shkollat, po shkatron çertet, po përzet gjithë profesorët, edhe po i çon. Një njeri e merë prish një shkollë që ka, kishte, nuk ka kuptu mirë atë, ka kënjë 7-8 gjenë, se ishe turë. Për letëbi, këtu, të uajt për zotërojnë, ata për investojnë, ata për edhin lekun, kush për edhin lekun? Na jep njëve këj mundë si këtë edhin lekun, të ndërtojmë, atë që do, duan njerëzit, atë që do, kombi. Kjo është fatkesi kryesore. Në përlagje, ben lagjet atje ku ka njerëzit e vetë dhe neve hyme dalin tërë ditën në balë, kur është shi, ujë dhe një gjuhë, kur është djelë për shembul, pluri mbushet të të përblot, më fale. Kështu që në mënyrë orgjente i bithirje dhe doktorit të mos presi të bej një organizim si që ka njësur prefekt, neve nga ka dite nga të mrapa. Ta duen qëruar, se e morën më qafë, e shqitën kombin. Ikën fëmjeta, gjithë janë një shtetit, sa flenë për urën dhe një shtetit, sa flenë rrugëve, një pjesë bëjë në një punë, një pjesë lypin dhe vinë këtu. Ky kërkon të bëjë dhe atë, si quajtë ajo, fiskale, amnistin fiskale. Për shtetë të të bëjëte, që të mbyti të mbuloj ato vjedhje që kanë bërë vetë, që kanë marë ata bostë të tia, që mbanë vetë vetë në qeveri. I lidhur me Buçiçin, koke kem. Qumshi i Beogradit vjen këtu dhe qumshi ton derdhet në lumë. Ka vajtur qumshi një pagur 1500 lek, 2000 lek një pagur qumshi. E qarë të hanë, që se e thanë këta paraforqit, ngritin gjitha drejtimet. Orizi, shekeri, qalpi, me vjen gjithë ushqimet bazë, veza për shkon 400 lek. Me se të rojmë, u me 200 lek pension që marë bërë grua. Urdhëra, vetëm të marim na inkana që kost, të bëjmë dhalë, edhe të atundim kështë bëjmë nga një përshesë në kohët e në verodjës, përshesë me dhalë në një. Falem diri shumë, isha dha. Me që kë investusi tha i gjëtë bukur, u ko marë qënë të dhidhën Elbasanë dhe lagja ime është bo në vitet 81 dhe është urbanistik shumë e bukur dhe aty jetojnë të gjithë për ndjekut politikë. Po të vishë sot me kamrën tate në lagjën timë të shikojsh, si kure i e para 70 vjetësh. Kje parasysh. Pse? Sepse janë njerës që kanë vujtë në përburgjet, në për internimet, në prashu dhe jënë popularizu aty, pushteti pluralisës a i kore, u dhe plan vendosin aty, sot a e lagje është mizerje. Po të vini me kamrën tu e të shikoni, do të shumë. Disa herë është planifikuar që të bëhet urbanistika, të shtrohet, kanalizime, drejt, rrugët, ke prasysh, është për tokë.
Pse? Pse jam demokrat, jam brishian. Sa e ka ndikuar Elbasanin, sa shpreku Elbasanin nga ikja të rinjve? Që problematik jo mbar shqiptare? Ja, shumë, shumë, shumë përgjësi s'ka, shef. Vetëm e shkretruar. A ikën kjo figur ka gje bukur, ka gje menshur në vendit dhe ty e që shërbejnë Gjermani ose në Angli. Ikën se kanë drejtë, s'ka të ardhme këtu, që të bëjnë? Ku të vend? Pun s'ka, gje jo. Ka marrë fund këtë vend, shkurt ka marrë fund. Kjo duket dhe nga pjesëmarrja këtu në protestë, që po t'i shikosh të gjithë, janë mosha e tretë. Dhe janë shumë pak të rinj, pse? Sepse kanë marrë rrugët e kurbetit. Dhe nuk ka njerëz më. Dhe edhe pjesëmarrja, po t'a shikosh është e vogël, sepse nuk ka më njerëz, nuk ka kush vjen. Edhe sidomos e djatha është më e goditur nga të gjitha shtresat, sepse nga që janë të papunë, kanë marrë rrugët e kurbetit. Dhe këtu kemi mbetur vetëm ne pensionistat. Faleminderit. Në fakt ishin disa nga zotëri që ne intervistuam. Po, Osman, një pyetje për ato automjete që i pam të ishin në lëvizje, janë automjete që afrohen, pra vinë rishtas dhe që ndrojnë aty, apo ka një formë tjetër të protestuari? Jo, në fakt janë automjete të cilat vinë për të protestuar. Në fakt vinë për të protestuar dhe më pas vendosen këtu pra për të ngritur edhe ata zërin e tyre. Në fakt unë do të mundohem pra kjo është forma pra që është duke u protestuar. Pra personat janë vendosur, pra kanë zbritur disa prej tyre nga automjetet dhe janë pra duke protestuar në këtë formë. Unë përsëri do të kem disa zëra të tjerë qytetarësh në lidhje me ato se çfarë po ndodh.